Për informacion mund të merrni tek Ministria e Zi. Më rezulton. Zonja Elika, po nisim këtu. Një konflikt i pastër interesi, megjithatë, po ta shohësh në një panoramë të përgjithshme, jemi pothuajse në ato veset standarde që ka përdorimi i fondeve publike në Shqipëri. Domethënë, mungesë transparence, lidhje klienteliste, konflikte interesi, mungesë kontrolli dhe monitorimi i përdorimit të parave publike. Këtu jemi në të njëjtin rast. Po, tani, skandalet e qeverisë për abuzimet me fondet publike nuk është në një rast i rallë që ka ndodhur. Si pas gjykimit tim profesional, unë mendoj që një start-up i cili duhet të ndihmohet është një aktivitet i cili ka filluar, ka, si që ta edhe progni që deri në 5 vjetë, por ai nuk e ka mundësin financiare për të ngritur idenë dhe për të zhvilluar idenë. Dhe ky start-up duhet ndihmuar. Por ashtu si që ka ndohur edhe me tenderat e tjerë, ashtu edhe me inqeneratorët, po kështu edhe me këtë rast abuziv, gjithmonë shoqërit krijohen në momentin kur çuditërisht pak më vonë, pas një javë më mbrapa, dalin fondet. Kështu që shumica e këtyre shoqërive, me çfarë un kam parë në kronikën e Piranjës, janë shoqëri të krijuara në 2022-shin dhe ato që janë fituset, dhe të gjitha këto, jo të gjitha, po shumica e tyre janë shoqëri të krijuara një javë, dy javë para se sa të fillonte shpallja e fondit. Startupi në ligj është quajtur një shoqëri pa asnjë kufizim, por thjesht që ka një ide inovative. Edhe këtë shoqëri mund ta ndihmosh. Nuk është njësoj një shoqëri e re, është njësoj në çdo profesion, një shoqëri që ka 20 vjet, 30 vjet në treg, me një individ që futet për herë të parë në fushën e këtij aktiviteti, të çfarëdo lloj aktiviteti, qoftë edhe joni profesional, një aktivitet, një auditus i ri, i cili nuk njeh, nuk ka klient, njësoj me një auditus që ka 20 vjet në treg, i cili e ka krijuar jetën e tij të klientëve. Njësoj është edhe me fondet që duhet të shpërndani startupet. Por duke qenë se qeveria jon hecën vetëm përpara dhe mollët e dardhat i lën mbrapa, mbledhësit e mollëve të dardhave dalin shumë shpesh, janë shumë fitimprurse. Por gjësi personale, zonja Elika, kështu pretendon. Do vjedhje që ka ndodhur me fondet publike deri më sot është shfaqur si për